Fushata e shkarkimeve të drejtorëve hajdutë e Diramës është tregusi kalbzimi nga korrupsioni i kësaj qeverie, e cila nuk është e aftë të bëjë reforma, por do të ndrojë hajdutët e vjetër me hajdutët e rinj. Një qeveri që ka vullnet të luftojë korrupsionin dhe jo të ndajë me klientët e saj paratë shqiptarëve, do ta çonte sot drejt qelisë së burgut, drejtorin e rrugëve, drejtorin e OST-s, drejtorin e portit dhe çdo kënd tjetër që vjen. Kjo nuk ka për të ndodhur me vullnetin e Diramës, sepse tendri UNAZ-s madhe, për cilën po shkarkohen sot drejtorët e tij, u mbrojt nga vetë Dirama. Partia Demokratike ka denoncuar që në fillim me fakte se tendri 40 milion euro për 2 kilometra është abuziv, korruptiv dhe me fitus të paracaktuar. Partia Demokratike ka denoncuar e para dhe solli prova se DH Albania ishte kompani e dyshim me lidhje direkte me Damajan Gjiknurin dhe Edi Ramën. Shkarkimi i shërbëtorëve të oligarkëve, të cilët grabisin shqiptarët me firmën e Edi Ramës, është i pamjaftueshëm, është një përpjekje për të larduar me vjedhjen e 40 milion euro. Drejtorët e shkarkuar e kanë vendin në burg, por drejtësia është e paplot. Nëse do të vazhdojë të mos hetojë Damjan Gjiknurin, Arben Ahmetajn dhe Edi Ramën për skandalin e vjedhjes së UNAZ-s së re. Tendri 20 milion euro për 1 kilometër rrugë duhet të anullohet. Dhe me që jemi tek tenderat, sot Edi Rama përdori zonjën 5 milion dollar të doganave për të mashtruar sërish studentët. Nga anullimi i Thuman Kashar nuk ka asnjë qindar të parashikuar në buxhetin e shtetit për këtë vit. Çdo fjalë tjetër është mashtrim dhe gënjeshtër. Protesta është qendresa dhe vetmja gjuhë që një frikacaku Edi Rama. Dhe këtë do ta marr. Derisa të arrijmë të heqim shqiptarëve nga qafa një kryeministër hajdut, arrogant, shërbëtor të krimit dhe oligarkëve. Faleminderit.